Ju përshëndesim këtë herë nga kuzhina jonë së bashku me Katerinën në Neranzi Show. I përshëndesim anvisat, ju urojmë një ditë bukur dhe një javë të mbarë dhe fillojmë me një herë për të reguar se çfarë do të sillim për ato sot. Pra do të pregatisim është e hënë dhe e fillojmë gjithmonë me nga këto gatimet e jo të themi të lehta, por me bishtajore. Bishtajore dhe këto të familjes e legumeve që janë fasule, qiqrat, thjerzat, e të ndryshme, ndërsa unë kam menduar që të bëj një gatim sot me qiqra dhe me oriz basmati, por jo vetëm edhe me perime. Por jo vetëm dhe me perime, ato që do të bëjnë akoma edhe më të shishme, edhe më të shëndechme këtë loj gatimi, do t'jenë dhe erzat dhe baharna që unë do të përdorë, që do t'jetë që me turmeric kurkuma, që është kjo baharna që unë kam filluar shpesh herë ta sill për ju të dashuran visa dhe them që ta merrni dhe ta mbani në familje tuaj këtë lloj baharne se vërtet është një baharë shumë e mirë dhe si thua është e rëndësishme për organizmin ton për vetë faktit të vlerave ushqimore që përmban. Por jo vetëm, do të shtoj këtu edhe kumel. Edhe ky është një nga baharnat që po aq i rëndësishëm dhe me vlera ushqimore është edhe ai. Dhe kumeli, dim që për gratë që vuajnë nga stoperoza është një nga baharnat shumë efikase dhe ç'është e vërteta mund të marrin në një të thuash një plu. Jo, doja të thoshja një të tillë kuti, edhe e kanë për një kohë të gjatë. Patjetër. Sepse nuk pëson asnjë gjë, është mbyllur në mënyrë hermetike, është si thuash paketuar kaq mirë që e kemi dhe e mbajmë në shtëpi për një kohë të gjatë. Atëherë fillojmë me një për ta përgatitur. Ktu siç e shikoni qiqrat, që qiqrat i kemi në këtë trajt, duke vendosur në ujë, të paktën për një kohë 5-6 orë, ndoshta edhe më shumë mund t'i lëni që në darkë dhe t'i keni të nesër të gatuar dhe bën një gatim gjysëm zierje, siç i kam unë në këtë trajt, sepse nuk do të jetë gatimi më mbrapa shumë i vonëshëm. Pra, unë kam bërë gjysmën e zierjes edhe i kam kështu dhe i kam gati për të filluar tani për ta përgatitur recetën. Dhe thash që do ta bëj përveç se me oriz i basmati dhe ky është një nga orizat e mirë dhe i aromatizuar, bëhet një kombinim i mirë. Dhe shikojmë se si do ta sill këtë recetë. Në fillim fare do të filloj me kavërdisjen e qepës. Ktu kam patate edhe karrota, kam edhe një domate të cilin këtë e kam prerë në kubik të vegjël. Filloj fillimisht për të treguar si do të bëhet dhe i vendosim tiganin. Ka problem po hedh qepën. Fillimisht me qepën. Qepën, vajin, do të shtojmë mbrapa perimet që janë në këto patatet, karrotat. Një kavërdisje lehtë. Ndërkohë këtu kam ujin që do të vë orizin basmati për të zier, do të valoj uji, do të jetë kryp, do të vë orizin basmati, do të ahedhin pasi e kemi shprar një dy herë, dhe do të lëm të zijim për 5-6 minuta, sepse do të të tregojmë më mbrapa se si do të bëhet. Ndërkohë që kam vendosur qepën, këtu kam karotat edhe patatet, të cila këto i kam prerë në kubik, këto i kam prerë në fije shkrep se pak si një model pak më ndryshe. Do t'i shtoj dhe këto direkt të tek qepët. Do t'u hedhim pak kryp. Si ka u disu? Fillimisht. Ma jetë krypën që t'i hedhë? Edhe tek qepa, po edhe tek kryme. Ndërko këtu kemi orizin bazmati që thash që do t'a shpërdajmë 2-3 herë dhe më mbrapa do të hedhim në ujtë të bolshëm e kryp për të vendosur që të na zihej dhe më mbrapa do të kullojmë. Nuk do të hedhim orizin brënda të kë gatimi që kemi filluar me kavurdisja. Kavurdisja, po, do të bëhet më vete dhe do të bëhet bashkimi në fund. Do të regoj më mbrapa se si do të përfundoj kjo loj recet. Ndërkohë që besoj ujtë duhet jetë bërë gati, Niki, i hedhim pak kryp, e lëm të valoj, duhet të valoj uji para se ta hedhim, nuk e hedhim të ftot, duhet të valoj, këtu tani do të filloj që të shtoj përveç se perimeve edhe domatet, të cilat këto i kam prerë në kubik të vegjën, nuk duaj që të bëhet një kavërdisje e rëndë thjeshtë që të na zbuten, të aromatizojnë njëra me tjetërën, shtojmë edhe domaten, dhe nuk do të përdorim ujë këtu, por thjesht me lëngjet që kemi nga perimet, nga domatja që neve hodhëm më mbrapa. Këtu kemi edhe
qiqrat të cilat thash i kemi bërë një gjysëm zjeri. Filloj me baharnat, për të shtuar dhe baharnat në momentin që kemi shtuar edhe domatin. Dhe këtu për pjesën e baharnave, kemi thënë dhe herë tjetër, me qënë se neve jemi situash fillestar të këtyre baharnave dhe që kemi tani që kemi futur në kuzhinën tonë, kështu që nuk hedhi masa të mëdha, gjysmë luge të çajit është mjaftueshëm për gatimet tona. Edhe kumeli. Të marr një lugë tjetër sepse edhe kumeli ashtu. Duhet theksuar që kumeli ka aromë më të theksuar, prandaj nuk tentojmë që të hedhim shumë. Pa. Mund të përdoret dhe në tushit, në lakrat, në supë me lakër. Me lakër shkon shumë kjo bahar. Mishingji, mishderi, në patatet e pjekura, në bukët pikante, në bukët me ginger. Qështë e vërdeta në gjitha llojet e gatimeve. Po. Shkon dhe duhet theksuar që ka një shije shumë të mirë. Kjo bahar, siç e quan dhe Katerina, sepse kështu e ka realisht emërtimin, është një nga erzat apo baharnat më të vjetra që ka përdorur njerëzimi. Si kundër e thash, dhe për ata që kanë probleme me stomakun, është një erëz shumë efikase për qetësimet e dhimbjeve të stomakut. Atëre, pasi kemi bërë një kavërdisje të perimeve, kemi shtuar këtu edhe baharnat më mbrapa si që pat, turmerik edhe kumel, të dyja këto baharnat i shkojnë mjaft dhe bëjnë një kombinim të mirë dhe përthisjen shumë mirë me njëra tjetrën. Dhe ajo që ndihmon më shumë që të përthiten është piperi zi që duhet të shtojmë patjetër kur bëjmë këtë përpunimin dhe kur hedhim këto baharnat. Lutem, marrim Nikin. Po. Faleminderit. Piperin e zi, shtojmë edhe qiqrat dhe shkëputemi për hapësirën tonë të parë, ndërkohë duke i lënë të gjitha perimet së bashku me qiqrat të gatuhen, ato marrin dhe aromat e njëra tjetrës. Qiqrat do të ndryshojmë pak ngjyrën nga turmeriku. Pa. Dhe... Por bëjnë shumë të mira. Do të në një temperaturë mesatare tani, do të mbulojmë një kapak dhe do t'i lëmë të qëndrojnë që të nazinë. Dhe bëjnë gati, tërkohë këtu kemi edhe orizin të cilin do t'alë dhe pak që të më marri vanë të mamë. Po, t'jetë në vlim e sipër ujë për orizin basmati, i cili është një oriz që vetëm do një zjerje, është oriz i barë, kokër gjatë dhe i hollë, dhe shumë i shëndetshëm dhe mbi të gjitha ka atë aromën e mirë dhe bëhet një kombinim mjaft i mirë me këto përbërësit e tjerë që neve kemi bërë pothuajse gati. Ja, shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi shpejt. Rikthehemi me recetat tona, jemi duke përgatitur qiqra me oriz basmati dhe me perime. Për ta nisur dhe njëherë për të shpjeguar se çfarë përgatitëm, Katerina bën një përmbledhje shpejt e shpejt. Atëre, fillimisht në fillim fare, këtu kemi filluar me qepën, me karotat, me patatet, kemi bërë një kavërdisje të lehtë në vaj ulliri dhe me pak skrip. Më mbrapa kemi shtuar këtu aromatizuesët që janë këto baharna që tham turmerik dhe kumel, të dyja këto që janë si tham me vlera të mëdha ushqimore dhe janë shumë të mira dhe na japin si thua një lidhje dhe një kombinim shumë të mirë dhe të shijshëm. Gjithashtu dhe piper të zi që thash në kombinimin e piperit të zi përthithen më mirë vlerat e tyre ushqimore. Dhe pa tjetër edhe pjesën e domate, sepse nuk thamë për domaten, që me lënjë edhe domates edhe gjitha këto bashkë, do t'i lëmë në një temperaturë mesatare, do me thënë në sim të ullët, për t'u bërë nga dalë dhe për t'u na u bërë gati. Ndërko, kemi vendosu në një tengjere, ujë të valuar, me pak skrip, dhe kemi zirë orizin basmat, dhe më mbrapa e kulojmë, dhe kemi në këtë trajt kështu se si të shkriftëruar, sepse momentin që e zim, e kemi gati. Dhe si veprojë tani më mbrapa, bëjmë një bashkim, e hapim në mes në qëndër këtë orizin dhe duat të sejmë që këtë gatim mund të konsumojmë kështu si qështë, e kemi përfunduar si gatim duke shtuar nëse duam që ta konsumojmë kështu si qështë, mund të shtojmë pak më te për lëngje, një gotë me ujë lëngë perimesh ose dhe ujë të zakonshëm për ta konsumojmë kështu si qështë, por me orizin basmat do të bëhet kuj veprim, pra e hedhim në qëndër e hapim, hedhim këto perimet që kemi pregatitur, po hedhë gjysmën e sasisë dhe gjysmën do ta lë kështu sepse do ta servire edhe kështu se po. Edhe në këtë mënyrë përsëri kemi një gatim. Kjo është më plot si gatim kur e bëjmë me oriz basmati. E hedhim dhe e mbulojmë me orizin dhe e lëmë të mbuluar kështu
që të përthithen lëngjet dhe të na shijojë bashkë me orizin. Dhe kështu e lëm në temperaturë të sobës, duke fikur sobën, e lëm në temperaturë të sobës të mbuluar me kapak dhe më mbrapa kur e servirim, e hedhim që tani turmeriku sepse nga avujt përthiset më mirë. Dhe ngjyroset dhe orizi bëhen një ngjyrë të verdhë. Përveç se ngjyrës merë edhe shi dhe vlerat ushqimore i merë edhe më tepër në këtë mënyrë se si po e hedhim. Edhe pak vaj ulliri kështu të freskët dhe e sillim në shijen tonë, sepse guzhina aziatike nuk është se përdor shumë vaj në ullirit, ato përdorin vaj susami që edhe ai është shumë i shëndetshëm dhe ka vlerat mëdhaja ushqimore, përmban omega 3. Kështu që dhe është përsëri një vaj shumë i rëndësishëm. E kemi të përfunduar, do ta lëm kështu. Edhe njërën, edhe tjetrën. Pra këto ishin të dy, do me thënë, mund të konsumojmë thash kështu si që është të loj gatimi, mund të bëjmë me oriz dhe do të pregatisim në këto mënyrë se si unë e pregatita. E lëm dhe kemi gati për 30 minuta të kjetësohet, të aromatizohet bashkë me perimet që neve hodhëm brënda dhe kemi gati për të serviru. Sigurisht shkonë në këto mënyrë mund të shtoni dhe të shoqëroni me një kosë. Dhe s'keni nevoj të shtoni as salata, as gjë, i keni të gjitha vera të shimore. Ne do të lëm aty, sepse do fillojmë një recetë tjetër, po më parë më duhet të bëjmë një pastri. Përmbledhje të recetës, qiqra me oriz basmati dhe perime, kemi përdoru 300 gram qiqra, 2 filxhan oriz basmati, një kokër shqep, një karot, një domate, 2 patate, gjysmë lugë çaj kurkuma, gjysmë lugë çaj kumel, kripë piper, majdanos ose koriander. Këto janë përbërësit e sotëm. Atëre i kemi përfunduar, i kemi lënë dhe i lëmë të dyja një gatim që bërëm në fillim fare me këto qiqrat dhe perimet dhe me një tjetën që kemi situa servirur edhe me pilaf. Dhe rikthehemi këtu për të treguar një recetë tjetër, një recetë shumë të thjeshtë që bëhet me dy lloj çokoladash, domethënë çokoladë të zezë dhe çokoladë të bardhë. Të dyja këto ne do të bëjmë një musë çokoladë ku do të shtojmë këtu brenda edhe krem pana pasticheri. Dhe si bëhet shumë e thjeshtë, pra një musë që bëhet shumë i thjeshtë për shumë pak kohë. Në fillim fare do të vendosim 200 ml pan. 3 përbërës gjithsej. 3 përbërës. Do të vendosim në fillim fare 200 ml pan pasticheri që të na marrë një temperaturë të ngrohet. Do të ndajmë nga 100 gram çokoladë të bardhë dhe të zezë në dy enë. Pasi do të na ngrohet. Këpana jonë këtu ka filluar po e fluska. Ok, në regull, duhet të marë moskimera kënikë, isi është në regull. Pra është, duam që të në ngrohet, e ndër nuk ka marë temperaturë, si duket duhet përzirë në momentin që e vëmë për të ngrohu, që të në marë temperaturë. Dhe do të hedhim gjysmën e sasisë panës në 100 gram qokolatë e gjysmën në sasin e 100 gram së tjetër. Do të bëmë një përzirë që të në shkrim, më mbrapa do të kemi 400 gram panë përsëri pasticheri, të cilën do të kthejmë në një trajt marenge dhe sigurisht duhet të dim për panën, për të kthyer në një trajt marenge dhe që të na kthehet më mirë, duhet të kemi në frigorifer dhe nxjerrim në moment që do të bëjmë përzierjen për të kthyer në marenge. Pra ndërkohë këtu ka marrë temperaturë dhe këtë e duam tani sepse do të shkrim çokoladën, nuk e shkrim në banjomari, po e shkrim direkt me një panë pasticheri të ngrohur dhe kjo na ndihmon për ta shkrirë. Pra në shvërur të mam, hedhim gjysmën e sasis. Të marim një lukë që të atrazojmë. Edhe gjysmën tjetër këtu. Me njëherë, si që shihni, zbuten. Mund të alëm një 2 minuta që të na zbuten. Dhe më mbrapa i bëjmë një situash përpunim për të shkrirë. Kjo mund të bëhet edhe me çokoladën e preferuar, mund të jetë vetëm me të zezë, mund të jetë vetëm me të bardhë, apo me patjetër duhet të kombinohen të dyja këto shije. Është një kombinim sepse kur kemi të tjera vlera ushqimore faktikisht, por tjetër shije ka çokoladën e zezë dhe tjetër shije ka çokoladën e bardhë. Tani këtë e përzijem, na ul pak temperaturën dhe bëjmë përzierjen e darjes, domethënë të gjysmën e panës do ta hedhim tek e zeza dhe gjysmën do ta hedhim tek e bardha. Dhe pastaj do të bëjmë një servirje, do të lëmë që të ftohet në frigorifer dhe kemi gati për të konsumuar. Bëhet situash një ëmbërsire e leht, e shpejt, por dhe shumë e shishme dhe kënajshme për të gjithë. Edhe pak, më duhet të shtoj edhe pak tu, sepse ishte
kjo na zhbërgatin. Po. Është thirr. Tani thjesht duam të na ulet pak temperatura që të bëjmë përzierin. Edhe pak. Ja ku është. Kjo e bardha shkon më vonë se sa. Po, shkrihet, nuk shkrihet kaq kollaj. Por gjithsesi duhet ulur temperatura që të bëhet bashkëpunimi i këtyre. Edhe ti. Po e lëm që të qëndroj. Siç e shihni, çokoladata e zezë ka marrë më një herë trajton atë shkëlqimin dhe tani këtu tek kjo do të shtojmë gjysmën e sasisë. E kemi kthyer në trajt marengë, nuk ka nevojë që një lugnik i tjetër sepse nuk duat që të bëj të gjerosim panën. Edhe heqim këto sepse s'na duhet më. Tani do marrim ribjeta ndajmë për gjysmën, kështu. Po, edhe me sy se nuk është problem se nëse do na ashtu. Do të hedhim gjysmën. Po. Duke e trazuar, duke hedhur apo? Ne do të na kthehet në një trajt mus, një krem bledatus, domethënë. Po, shumë delikat, ëmbël. Dhe këtë tani neve më brapa do ta vendosim, do ta servirim në gota. Ku do të kemi gjysmën e sasisë të çokoladës, domethënë, të zezë dhe gjysmën me çokoladën e bardhë. Po. Besoj se gjysma është mjaftueshëm. Është mjaftueshëm, një përzierje të mirë. Ndërsa të bëhet një mas kështu kafe. Po. Dhe kur e vën në frigorifer, ajo ngurtësohet. Po. Me produktet që ka në ranzin, na bën të ndihemi shefa të vërtet gatimi, duke sajuar, duke sjell shumë e shumë receta të ëmbla, të kripura, duke integruar erëza të ndryshme. Dhe ja, pse jo, një ëmbëlsirë e tillë që bëhet shumë e mirë dhe shumë e shijshme. Tre përbërës: pana, çokoladë zezë, çokoladë bardhë. Dhe kur e shijojmë, na duket themi çfarë kemi bërë. Nuk e mendojmë se e kemi bërë neve këtë lloj çokoladë. Këtë lloj musi faktikisht, sepse është. Oh, dhe kemi përfunduar me të diku kemi hedhur. Ti përzim tani? Po, në mënyrë graduale hedhim edhe atë. Dhe në momentin që i vendosim në frigorifer, ato të ngurtësohen, por aq sa duhet, jo plot, nuk na bëhen, na bëhen si një krem i lehtë bledatus në gojë. Është në rregull, mjaftueshëm. Lugën e fundit do ta hedhim se është e masës. Nuk keni ki faleminderit. Një përzierje të mirë. Nuk ka nevojë që të bëhen me makinë rrafse në momentin që e përzijem. Sepse do ta bëjmë më të ushme. Kështu që do të na pikset në momentin që do ta vendosim në frigorifer. Bëhet një mus të ngjyrës të bardhë dhe kafe. Madje nëse e lëm që të ngurtësohet, bëhet me dy shtresa. Nëse e lëm të qëndroj akoma. Të qëndroj, po, që të ftohet, sepse ne tani kemi në temperaturë. Ja, kjo që ka marrë temperaturë. Pra nuk i lam kohën e dur të ftohet, sepse pjesa e bardhë duhet të qëndroj si për pjesës së zezë. Dhe kjo arrihet nëse duhet ta lëm pra të ftohet. Ftohet derisa. Por edhe kështu përsëri nuk është se kemi, domethënë është për shembull dy të fundit e bën më tepër dallimin. Disa copëza. Dhe tre përbërës. 100 gram çokoladë bardhë, 100 gram çokoladë zezë, 500 gram pana pasticherie. Kjo ishte
Mus me çokolat, mundësuar nga Neranzi, me përbërësi dhe produktet që ne përzgjedhim ditën e sot, me në Neranzi Show. Servirim edhe recetën tjetër të qishërave. Shumë e thjesht, shumë e shpejt, me pak përbërës, por dhe me shumë shije, dhe e kënaqshme për të gjithë. Dhe thash që për pjesën e kësaj, se mund të bëjmë dy shtresa, shtresën e bardhë dhe shtresën e kafe që është çokollata, dhe kjo arrihet vetë për fat faktit që duhet i lëmë që të ulet temperatura të ftojë dhe pastaj të hedhim shtresën tjetër e çokollatës së bardhë. Ne nuk pritëm kohën, ishte temperatura e ngrohtë ashtu siç i shkrim dhe i përgatitëm. Juve mund ta bëni edhe kështu sepse edhe kështu nuk është sepse ka hyrë në brëndësi edhe çokollata e bardhë dhe është bërë, ndërsa ashtu mund ta keni në ta shijoni në dy shtresa. Veç shijen e çokollatës së bardhë dhe veç të çokollatës së zezë. Qartë. Ndërkohë do të sjellim këtu edhe pilafin, të cilën i kemi mund të marrim atë pjatancën. Këto. E servirim aty fillimisht. Do ta hedh te kupa dhe pastaj do ta kthej. Do ta servirosh të gjithën, përmbys. Po do ta përmbys, pastaj do ta hedh kështu se tani që hedhim kështu, ajo përzihet. Se faktikisht këta të uzin të kuzhinës aziatike i kanë, do të thënë këto i përzihen. Dhe bëhet edhe përzierja e mirë. Faleminderit Diki. Dhe në fund fare e servirim me majdanoz ose kolandro, që është dhe kjo një ka një aromë më të tjetër të teksuar dhe është fikse kuzhinës së tyre. Kolandro, domethënë, është e kuzhinës aziatike, ato i përdorin më shumë. Por ne mund të përdorim akoma edhe majdanoz. Fiks. Tani bëjmë fotot pasi servirim recetën. Fotot janë në balkanu.com bashkë me mënyrën e përgatitjes dhe në YouTube. Mos harroni, nëse ju pëlqeu receta, mund ta klikoni aty, mund ta mësoni, ta shënoni për ta përgatitur në familjet tuaja. Edhe pak majdanoz për ta servirur dhe kemi ardhur në fund të hapësirës sonë të gatimit, duke ju uruar të gjithëve një ditë të mbarë, edhe një drekë të shëndetshme për zonjat që ndoshta e kanë gatuar ose janë duke na ndjekur dhe duke trazduar dhe kavardhisur në sobë. Kujdes. Ja, dhe forma që ruhet në një tas të tillë, të njëjtën gjë mund ta bëni dhe ju për ta servuar më bukur. Dhe pak jeshillëqe, jo vetëm për e freskon dhe jep edhe shije dhe vitamina C që është e pranishme te majdanozi me shumicë, kështu që ne mund ta përfitim shumë mirë edhe nga përbërësit, nga erëzat që na ndihmojnë për ta përthithur vlerat që ka vetë majdanozi. Të lumshin duar, Katerina. Faleminderit Niki, faleminderit dhe ju të dashur anëvisa që qëndruat me ne. Ju urojmë një ditë bukur dhe sigurisht që urojmë që dhe ju ta përgatisni familje tuaja. Mos hezitoni, të mini këto baharnat që është kumel dhe turmerik. Vëjni dhe këto që ta keni në këndin e kuzhinës tuaj, sepse vërtet do të ngjerin të kënaqura. Konsumoni nga pak në fillim për të ardhur në shijet e pjesëtarëve të familjes, sepse e di që është e vështirë, sigurisht që ta jo të gjithë e pranojnë një shije të huaj. Por duke hedhur në masa të vogla fillimisht, do të fillojë që ta pëlqejnë dhe ta konsumojnë të gjithë. Të faleminderit që jemi nesër në gatim. Miropafshim.